atë për të shkak, unë do të lidhem tani në lidhje të drejtë për drejtë me studiusin dhe pedagogun në sistemin e kolegjeve UTK në Michigan, Altin Zaloshnja. Altin, përshëndetje, ja ku je. Mirë se kthehesh në transmetimin ton. Natyrisht që nuk mund të mungoje një ditë më pas, pasi kolegji zgjedhor i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe i transmetim spektakolar të transmetim të drejtë për drejtë, kë rikonfirmoi fitoren e presidentit të zgjedhur Biden dhe zvëns presidentes zonjës Kamala Harris, po ndërkohë presidenti në ikje Trump nuk ka bërë asnjë kthes nga ky konfirmimi i dytë i jashtëzakonshëm i zgjedhjeve dhe ndërkohë e ka vënë në një pozicion shumë vështirë vetë mekanizmin të etërve themeluar, se cilët kishin vënë kaq shumë filtra që mos dalldisë një njerëj. Mirë po, kush është në pushtet, qëllon që është narcisist nga njëherë dhe i çmendur dhe nuk i zbaton rregullat dhe thotë nuk dua të largohem. Kjo në Shqipëri na ndodh shumë shpesh neve, është duke na ndodhur. Pyetja ime për ty është, do kisha dashur ta bëja pyetjen pak siç ta bëja në jetën e përditshme. Mirë po, do t'i ngëllonte për hir të vërtetës me fjalë jo të zakonshme, po e qetësoj pyetjen. Pse presidenti Trump vazhdon të pretendoj që nuk do të largohet, bashkë me mbështetësit e tij? Adi, më tepër se sa pyetje e cila ka bazë ligjore, kjo ka të bëjë se është pyetje më tepër karakteri. Ndoftë ai ka shumë vështirë që të pranojë humbjen në këtë moment ku është. Por, nga ana ligjore, janë bërë gjitha hapat e dura, të cilat mund të rezultonin në një kthesë, dhe kthesa nuk ka ndodhur sepse nuk ishte fakte. Adi, faktet nuk u paraqitën kur për para gjykatësit. Dhe ky proces është një proces i pak thyshëm. Sikundër shprehu një gjykatës, ania ndërkohë ka lundruar dhe nuk mund kthehet më mbrapa. Data e djeshme, data e votimit të votimit kolegjit elektoral është një datë e pakthyeshme. Është një pikë ku nuk mund kthehesh më mbrapa. Ka vetëm dy data të tjera të cilat vijnë përpara, është data 23 ku këto votat kolegjit elektoral merren dhe çohen në Kongresin Amerikan. Ato i dorëzohen zvëns presidentit tanishëm, ai është Mike Pence, ai është ai që duhet ta bëjë proklamatën në fund fare. E data tjetër është data 6 janar, ku bëhet votimi dhe pranohet nga Kongresi presidenti, dhe në fund fare është data 20 në të cilën bëhet inaugurimi për cilën ne kemi folur janar. Domethënë, procesi ka ecur aq shumë përpara sa nuk mund të kthehet. Është vështirë të kuptohet në këto momente sepse presidenti nuk po e pranon akoma fitoren. Po ka disa mbyllime për shembull sot humbje, më fal. Fitoren e kundërshtarit të Joe Biden. Ka disa zhvillime, por para 3-4 orësh ishte një zhvillim shumë i madh. Për herë të parë, lideri i Republikanëve në Senat, Mitch McConnell, pranoi dhe i njohu Joe Biden si president elect, si president zgjedhur. Dhe këtë e bëri në një fjalim në Senat. Kjo është shumë signifikative. Domethënë tregon që në fund fare procesi po ecën. Zëvendësi i tij John Thune, që është një senator nga South Dakota, ai që ka zëvendësuar Tom Daschle. Ai gjithashtu e pranoi dje. Kështu që procesi po ecën përpara dhe ka vajtur ke point of no return. Nuk mund të kthehesh më mbrapa. Kam një pyetje për ty. Natyrisht që të gjithë analistët thonë, edhe pse të çuditur me këtë që po ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ato thonë që ka filtra të mjaftueshëm të krijuar paraprakisht nga etri themelues që edhe më të dalldisurit nuk do ta shkatronin sistemin. Megjithatë, ne që e ndjekim atë që ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me shumë merak, dhe natyrisht ne jemi të trembur për ngjarje që na ka ndodhur këtu në vendet tona të pazhvilluara demokratikisht, po flas. Ne kemi një pyetje. Ka seriozisht Amerika potencial që ta shmang një tronditje të bazave demokratike? Adi, ti nisë me etri themelues dhe mendoj se është më të vërtet momenti për të kthyer këtë atak. Një prej tyre, babai i kushtetutës, James Madison, ka thënë: "Në qoftë se njerëzit do ishin ëngjëj, atëherë qeverisja nuk do ishte e nevojshme." E ka fjalën për ëngjëjt e mirë, se ka edhe të qinj, por domethënë në kuptimin e faktit që etrit themelues arrinin që ta kuptonin natyrën njerëzore. Arrinin ta kuptonin që gjithmonë njeriu do të marrë diçka që nuk i takon. Dhe prandaj krijuan këtë sistem të jashtëzakonshëm të kontrollit dhe të balancave, në cilën një degë vetme pushtetit nuk ka gjithë fuqinë për t'i thënë degëve tjera që do veprohet sipas udhëheqjes saj. Dhe kjo e ka vërtetuar më mirë këtë. Unë do bëj argumentin pak më të kundërt.
Kjo, pikërisht kjo që ka ndodhur, vërteton vitalitetin e sistemit amerikan, dhe jo të kundërtën. Sistemi është tyr, por nuk është tyr. Yeah. Sepse sistemi është vibrant. Janë paraqitur 60 ca raste përpara gjykatësve. Të gjitha rastet, paprestin përveç një rastin në Pennsylvania, ku afrua dita e firmosjes së disa votave për njerëzit që kishin votuar përpara, të gjitha rastet janë fituar. Këta janë gjykatës, të cilët shumë prej tyre ka caktuar Trumpi, vetë presidenti Trump. Të flasin për gjykatësit në gjykatën supreme, ata të cilët ne së bashku bëjmë një bisedë më përpara, ku po flitet për Amy Coney Barrett. Ajo bashkë me të tre antarët e tjerë, me Kavanaugh and Gorsuch që i vendosur nga presidenti Trump, edhe ata kur vajti rastin gjykatën supreme, votuan, domethënë nuk pan të arsyeshme që rasti shikoi. Than rasti ka lack of standing, që do të thotë nuk qëndron. Po, nuk ka të bëjë me ty, domethënë nuk kishte të bënte me Texasin që po e paraqiste si rast, dhe e dyta, nuk ka asnjë dëm që të shkaktuar ty. Okay. Ky është lack of standing nga pikpamja gjyqësore. Shikoni çfarë ndodh. Ti e njeh Shqipërinë sepse natyrisht ke lindur dhe ke jetuar një periudhë të gjatë në këtë vend për të kuptuar dhe natyrisht e ndjek me shumë vëmendje. Këtu ndodh një fenomen shumë i veçantë këto 30 vjet. Partia që është në pushtet dhe ka qëndruar përgjithsisht 8 vjet, ajo parti o cila do parti që ka qenë 8 vjet në pushtet bën një ezaurim kaq të madh të mjeteve demokratike dhe të resurseve të brendshme dhe përgjithsisht situata demokratike brenda partive në pushtet është përkeqësuar aq shumë në Shqipëri sa partitë e kanë shumë të vështirë për të kthyer në pushtet sepse njerëzit njohin personazhet, njerëzit njohin ngjarjet dhe ti kur ti vjen në momentin pas 8 vjetësh dhe i thua që un po vi se jam rinovuar dhe kam një tani e shoh me një këndvështrim tjetër si sistemin demokratik ashtu dhe punën e interes publikut, njerëzit janë minimalisht dyshimtar, por ka dhe nga ata që thonë jo. Tani GOP, do të thënë që përkthehet në Mosgaboj The Old the Grand Old Party. Grand Old Party, si vetëm partia e madhe republikane në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila praktikisht ka më pak mbështetje se presidenti i saj spektakolar dhe gjithë shkëlqim le të themi artistik dhe televiziv. Ka analist, unë praktikisht nuk mendoj asgjë, unë s'mendoj as për partitë e mia këtu, jo më atje. Por, i shqetësuar jam dhe natyrisht për mënyrën se si gjeneron në të gjithë botën ajo që po ndodh Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra kjo parti do paguaj një kosto për këtë traplëk të madh që e ka zënë këto 4 vjet dhe e kanë kuptuar ata, miq me kollën që shumë i zgjuar e paska bër kthesën interesante, pa aty brenda. Aty brenda mund të ndodhë një ngjarje, një implodim, pra një shpërthim i brendshëm ose një luftë e brendshme kuazi civile, politike etj. Si shihet nga njerëzit e zakonshëm ose analistët? Adi, kur flasim për GOP-n, kur flasim për Partinë Republikane, flasim për një parti etalon të demokracisë, jo vetëm në Amerikë, por demokracisë botërore. Është partia që ka themeluar Lincolni, është partia e tyre njerëzve të cilët u ngritën kundër skllavërisë. Njerëz të cilët ishin kryesisht nga veriu dhe dolën sepse nuk e kuptonin që ishte gabim ajo që po ndodhte në Shtetet e Bashkuara, që të mbash njerëz të tjerë, qenë njerëzore, të krijuar nga krijuesi, si sklever. Po është partia e Theodore Rooseveltit, i cili është ai president që po ta flas me gjuhën Shqipërisë, shkatroi oligarkët, i hoqi monopolet nga Amerika. Është partia e Eisenhowerit pas luftës dytë botërore, që i dha qetësi Amerikës, një general që bëhet politikan. Dhe është partia, duhet ta theksoj, e Ronald Reaganit. E këti vizionari të jashtëzakonshëm që luftoi luftën e ftohtë dhe ashtu si tha diku në Londër dhomën e komuneve do ta çojë marksizëm-leninizmin në koshin e plerave të historisë. Dhe e bëri, nuk ishte vetëm Papa John Paul II, Solidarnosti me Lev Walesën, Lady Iron Lady Margaret Thatcher, të gjithë ata, por ai ishte lideri. Tani, kjo është partia e cila ka gjithë të lloj trashëgimie. Po që se shikojmë në përbërjen e saj, Partia Republikane është një parti që qëndron mbi tre këmbë të forta, qoftë kemi parasysh atë perustin. E para është disiplina fiskale. E dyta është konservatorizmi social. Dhe e treta është një politikë e jashtme, pjesëmarrëse, jo pjesëmarrëse, jo nativiste, por internacionaliste, në kuptimin që e thot fjalën e vet, por politikë që i vë të tjerë të cilat duhet të jenë përgjegjës për veprimet që bëjnë. Tani kjo që thua, kanë ndryshuar disa aspekte brenda. Pjesa më ekstreme, pjesa më e djathtë e Partisë Republikane,
ka atë delin e largët nativist që gjithmonë ka pasur qenë pjesë e politikës amerikane. Deli largët nativist do të thotë se ka qenë një parti dikur që quhet No Nothing Party, që çdo gjë që vjen nga jashtë duhet konsideruar si e gabuar. Por nuk është e vërtetë. E vërteta është që Amerika është vibrante sepse njerëz të ndryshëm nga vende ndryshme këtij vendi, përfshirë edhe bashkombësit tanë shqiptarët, kanë mundësinë që të vinë dhe ta e t'japin gjak tri këti vëndi, ta vitalizojnë, ta bëjnë qytetë si për para. Unë mendoj që në këtë pik që është Partia Republikane, është një grup ekstremisti djath, bile në një nga këto marshimet që u bën para 2-3 ditës në Washington në përkrajet presidentin Trump, u hodh parulla destroy GOP. Do me thënë, shkatrojni Partinë Republikane. Shkatrojni Partinë Republikane. Kjo është absolutisht shmënduri. Unë mendoj e shikoj gotën si gjysmë të mbushur dhe jo si gjysmë të mbosh. Mendoj që sistemi e korrektoi veten dhe po e korrekton dhe Partia Republikane, megjithse do ketë ndoshta një përplasje, mendoj se në fund fare do ta kuptoj dhe do kthehet në atë vizionin e madh treganit të qytetit që ishte mbi kodër dhe sytë e gjithë botës ishin mbi atë qytet. Përpara se të them që të dëgjoj ty dhe të them se si nuk të kanë kontaktuar këto producentët tani më të lodhur pak të televizioneve të mëdha në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ata ai që thot janë ca njerëz të tjerë që janë të famshëm në atë vend, kështu që është një çike e vështirë me sa duket që të mbrihet në zonën lart. Po ti vlen për Shqipërinë, Altin, dhe un jam jashtëzakonisht i lumtur të flas me ty. Kam një pyetje të fundit për ty, në raport me vaksinën, në radh par, a ka mbritur ose do të mbrij shpejt këty dhe me çfarë është shoqëruar? Me çfarë ndjesish të përgjithshme? Ndjesia ka qenë e arzakonshme. Vaksina është prodhuar në Michigan, është një fabrikë e cila ndodhet në pjesën perëndimore në qytet që quhet Portage. Është fabrika më e madhe prodhimit që ka Pfizer në botë praktikisht. Dhe adi, kanë qenë skenat e zakonshme. Dje për herë të parë... Nuk e di nëse pan në Portiç, kryeministën e Shqipërisë që shkoi për të kërkuar vaksinën, ishte një veprim shumë i rëndësishëm i tij për të vërtetës, për të kontaktuar me shefin e Pfizerit. Ai nuk mendoj se erdhi në Portiç, duket se ka shkuar në New York, ku aty është ku janë headquarters. Kjo është fabrikë. Mendova që duhet shkonte. Kjo është fabrikë e cila prodhon. Ne mendova që duhet shkonte në headquarters. Nuk e kam shumë qartë itinerarin e tij, po prapë, domethënë, kjo është pak si e vështirë për të kuptuar, ndoshta ka një lidhje të brendshme me CEO-n, me shefin e Po natyrisht që ka një lidhje të brendshme. Sepse Adi, këto Amerika në vetvete nga Pfizer ka bërë order 100.000 flakon, okay? 100 milion flakon, më fal. Dhe Bashkimi Evropian ka bërë order 300 milion të tjera. Do më thënë, është kaq e ngushtë situata, është vështirë që të ti thuash dikujt, ti do m'japësh mua nga ky grup. Neve u entuziasmuam, ne thamë kemi dërguar një njerëz atje që thotë, më jep dhe mua ca, se shqiptarët janë njerëz shumë inteligjentë dhe interesantë, mirë është marrin nga një vaksinë. Nuk e di, sepse nuk e di, do më thënë, por, besoj më duket pak si e çuditshme, gjithsesi, Adi. Ajo që ndodhi ishte kjo. Kur po dilin ngarkesat e para dhe po ngarkoheshin në kamion për të shkuar në aeroport, do shikoje punëtorët që kishin prodhuar vaksinën, të gjithë në rreshtë dhe duke duar tërkitur, Adi. Do më thënë, ata ishin njerëz që kishin lidhje me procesin, nuk ishin të tjerë të cilët po vinin dhe po nuk po kuptonin se çfarë po ndodhte. Njerëz për jashtë, mund shikoj njerëz 80 vjeçar, njerëz vjetër të cilët duar tërkisnin, të cilët ishin rreshtë. Dhe kjo vaksinë, do më thënë, unë mendoj, një arritje tjetër që ka arritur Pfizer, bashkë me kompaninë gjermane BioNTech, është që e kanë bërë këtë pa ndim fare të qeverisë. Janë rreth 7 kompani tjera të cilën morën fondet tjera zakonshme për ta bërë vaksinën. Kurse Pfizer e ka bërë komplet me fondet e veta, ka gjurë edhe 2 miliard dolar për këtë. Ata që realizuan, ishte ai çifti turk, Gjermani, ata e morën në RNN, sepse është një proces i ri, nuk është DNA-ja e vjetër që bëj, kanë ndjekur një proces të ri për ta bërë. Duhet thënë në këto moment, Adi, që edhe presidenti Trump duhet i njifet merita për bërjen e kësaj vaksine. Për bërjen e vaksine, se kam fjallin. Sepse e shtyu sistemin. Ska mas një gjë kundër, Altin.
Ashtu ditë shtyaj, ke parasysh, domethënë e shtyu sistemin në një mënyrë të tillë që gjitha këto pengesat e tjera, domethënë që zakonisht duhet 5-6 vjet për të bërë vaksinën, u kaluan në një kohë shumë shkurtër dhe brenda 11 muajve ose 19 muajve u arrit që të ishte një vaksinë. Është një arritje shumë e madhe. Një infermiere nga New York e provoi e para në krah, ishte infermiere me emergjencës dhe besoi se gjithçka do shkojë ashtu si duhet. Ne do takohemi përsëri bashkë në datën 20 janar, kur të inaugurohen presidenti dhe zëvendës presidentja. Natyrisht është një ngjarje e mirë për Amerikën dhe për të gjithë botën, por shumë analistë pritet shumë nga Biden-Harris, me thënë të drejtën, një pjesë për kthim në sjelljen normale të Obamës ose ndoshta edhe të tjerëve, një pjesë sepse ndoshta ata do të kenë një qasje të re interesante. Ne mendojmë vetëm për Ballkanin dhe për Shqipërinë, me thënë drejtën, edhe kemi një pritshmëri shumë të lartë. Dhe një gjë duhet thënë, përfitoj ta them këtu, ambasadore Kim, Amerikën e duam në mënyrë të pakushtëzuar. Ambasadorët i vëshkojmë me vëmendje, me analizë dashamirëse, me sens kritik, sikur se shohim edhe liderat tanë. Altini, të falenderoj me gjithë zemër që ishe në transmetim me ne. Më dashur televizionist, ishte Altin Zaloshnja, me cilin kemi folur që nga nata, dita shumë dinamike e zgjedhjeve.